Peshku Milo, Vllajti Oscar dhe Bukuroshja Ngjyros Bea rikthehen me aventura të reja në New York. Ndaj mos u mbisni, Grepa Peshku, seri të reja, nga e hëna në të premte, vetëm në Çufo. Lështry dhe Momo Media dhe jam 13 vjeç. Jam një nxënëse e shkollës së mesme, por krejt papritur u shndrova në një kujdestare mbrojtëse.